Ha, a i keni po qenefat që janë aj, kanë guf, të hongër e të pi e të vjedh e ja qinë nonën atij populli e rjepën për s'gjalli, veç këqyri kur dalin ato femnat, që të qenë deputetë që si ckrroja e në kon, jenë bo tash, ka dy barka ju kanë dalë. Këta, sfeqile, këta, bine, këta, ke po që janë aj në ftyrë, të hongër, të rros, e vidh, e rras, e vidh, e kënej rraj, këta budallt, e shpërlaj trunin, e i qitë ma votën. E jo, bre, uj vallahi, jo më i kam ati dy tre zemra, se kishin kupë, ma t'isha, po m'vje, çudi, ati po m'vje, qysh ka mundësi, kështu, me i besu njerëzve që të vjedhin, edhe keni po fili ka që në ko, ka i fili ka që kanë pas në kuj, i vrr, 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 gjuj policine për gjake, ane, kneje, gjuj gaza, ras gazin, atje ku s'dohet aja, e hen atje, eksplodo gazi aty, hin parlamente, gjuj gaz në goje, s'ka lot gjo të keqa, pa po, e qohen këta thujnë të mirë. E rrima, kena me jau liru t'ja vrasen, kërrk, t'ja shtrejtun, 500%. E ta gjanat ushqimore, e ke, pa jeni mëra budalli, a shka jeni, shka puna ju? Por ja po doni me qef, kështu, me ja dorëzu Serbisë, Kosovën, me thë që merre, për ja jeni krejt lumë kry, si po në truni heq, për ja jeni budall, për ja jeni shpiuna, po përqindje madhe po na dalin. Ku ka popull në botë, çlirimtarët e vet, që flet keq për ata që ja kanë shliru zuzën, që ja kanë shliru venin, veç të na, ta qohen qeveria, e qojnë dosjen Hagë atje, e gërvalqa, e ky murri, e ai murri tjetër, e ai murri tjetër, demek ata që e kanë shliru venin, e kanë luftu, ata që janë kurgjo, na jena, na që i kanë zonë me qebe, i kanë qunë për burgj atje në Serbie, i kanë lëshu tani me punu për ta. Kë, a di çfarë halli ka kë? Kë ka hallin, qysh m'ja kthy premtimin. S'ka mujt m'ja kthy për 4 vjet, s'ka mujt krejt m'ja, ja ka kthy da. Serbisë, s'ka mujt krejt. Po më loti mora dhe katra m'ja kthy të një krejt premtimin, e m'ja lok apongat në gojë juve. Kërr, Tani edhe po nervozona vëlla, me këta gërnaqet, po shka po shkoni vëlla po votoni. A keni kryu, a jeni budalla, a keni mena, a shihni, a nini, a, a i përcillni senet, a shkoni e boni sherrin edhe aty në atje në Kosovë. Vallohi, bilohi, masi s'po jam, a din, jo mëre ma mirë që s'jam unë në kuvend aty me folë, se pasha Zotin s'un e boj, pasha një Zot jo, punë e madhe. Jo për vëlloj, për krevat e zhak, si morrin për jashtë. Qëreher, ti po dhe më varë të më më kallzu mu këty, kush ma ka shliru mu venin, e ka një që ka dhonë, krejt anëtarë të familjes, e ata që në Hagë atje, ata kanë mujtë më vra dhe ata, e, po e tha jo të më që aty me lu, me lu, me lu, bigjëzi, me lirije, me pavarësi, jo, bre, pasha Zotin. E ju mora që jeni me thë që po shani, shani sa doni, shani se për mes telefoni im shani, im kërcënoni, po mu s'm kërcet për juve, as di që jeni gjallë, hiç, se ju jeni mora, ju që jeni me lëvizjen, ju jeni mora, pleshta jeni, kush ju tutet juve? Bëni mërë bëthën, mërë morat, mërë pro-serb, mërë Zoti ju marroft, që na qëtë faqen e zezë. Ja si kanë numrat, ja i kem numrat. Ja ka dho dorëheqje, ja s'ka dho dorëheqje. Ja u shku atje në qeveri, ja s'u shku. Ja ka thirrë gjykata, ja s'po lajmërohet. Ja s'po du me lajmëru, ja e dënun 250 euro. Po ka për më ngre zhag, zhag, e kësha qu aty. Unë më pasko gjykas aty, në gjykat, urdhër zhag me ma këty. Mu vizatu para meje. Kush është ai? Unë e budall, kesh që përgjigja gjykatës, e përgjigja që më denoncun mue, pa kurgjo hiç, në burg më qunë, 6 muj kërk, për shka, 100.000 herë kanë thonë për Hashimin çka një zezë, e kanë kërcnu, me vra, e gjithë shka, e çka një zezë, zotit, kur si ka qunë burg, a si ka denoncu, e unë për një fjallë gojë dhe s'kum thonë kurgjo, më thonë tradhtarin, kush është tradhtar, e çka meriton tradhtari? Unë si kum përcek me anë, baja ki, na ka kërcnu kërk në burg. E aj, si përgjigjet, hajni miliona, qindra, miliona, miliarda, shka dush thuni, Edhe s'përgjigje gjykatë si kërset, lun me juve. Çfarë shteti është ai? Bre vëlla, kur s'jeni në zot me majtë shtetin, lëshone. Je vaksinuar aty hin. Ju kallzoj shka, shka, shka i gjonë. Pa shan një zot si kisha lon, as frymë marr. Zhag, zhët, në drejt, në burg. Kemi la dënimin. Dhe pik.